Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu rubrikën ton Kombi Ynë. Sot do të ndalim me një figurë të madhe, Frank Bardhin, dhe në kuadër të ciklit mbi Skënderbeun, për veprën e tij apologjia mbi Skënderbeun. Apologjia mbi Skënderbeun hapet me prezantimin e vet autorit me këto fjalë: Gjergj Kastrioti, epirotas i quajtur Skënderbe, princ trim mbi trima dhe i pathyeshëm i epirotëve, u kthehet bashkëdhetarëve dhe adheut të tij prej Frank Bardhit, nxënës i kolegjit de propaganda fide, peshkop i Sapës dhe i Sardës dhe administrator i Pultasve dhe popullsisë të tjera të Arbërisë. Me bojarinë e senatit kanë ndriçuar dhe të madhërisht e Venetikut, shtypur në Venetik prej Mark Gjimanit në vitin 1636 me lejen e privilegjuar të superiorëve. Në vitin 1636, Bardhi botoi në Venetik veprën monumentale në gjuhën latine, Georgus Kastriotus Epirensis Vulgo Skanderbeg Epiraturum Princeps Fortissusum Ac Invicvinumus. Gjergj Kastrioti i Epirit i quajt përgjësisë Skënderbe, prinç shumëtrim e i pathyeshëm i shqiptarëve. Libri u përkthye nga latinisha dhe u botuar në shqip nga Stefan Prifti në Tiranë në vitin 1557. Vepra është një polemik mes peshkopit bosnjak Tomko Marnavic, që kishte botuar në vitin 1631 një libër ku mohoi shqiptaria e Skënderbeut dhe cilësohej si bosnjak që i takonte familjes së Marnavienëve. Argumentet e përdorura nga Bardhi janë mbështetur në burime historiografike arkivore kronikale që njiheshin në atë kohë, duke mbajtur ndaj tyre një qëndrim kritik. Në fillim duke u drejtuar leksuesit, thot autori, të shkruash apologji ka qenë gjithmonë një punë e vështirë, aq sa e lodhshme, por aq fyese dhe gati do të thoshja e urryer nga çdo anë. Po kur na detyron hapur nevoja ky zekth i pamërshishëm i vektarve që të versuelmi sa më rrët herët e vonë armiqve me pendën në dorë, atëherë ne nuk do ndalemi përpara se të arrijmë qëllimit të dëshiruar, duke patur parasysh pikën e mbritjes son, duke përpuzur çdo çfarë paqumësie e djersë sipas fjalës së famshme të poetit, puna mposht çdo gjë. Pastaj duke të shikoje se princi pathyshëm me trim mbi trima e pirotavse, apo shqiptarve Skënderbeu mohoi kombi ti e pirotas dhe ati vishin gjëra që si përkisnin, unë pa ta lë ty, o lecuës mirëdashës, ta gjukosh se çfarë arsye të rënda, më kanë shtyrë mua ta shtëngoj mirë pendër në dorë. Më së pari, Bardhia fillon polemikën me Tomkun për saksin, me cilën ky fundit shpjegon origjinën e fisit familjes së tij. Pretendimi po e themi qesharaki Tomkos është se zanafila e familjes së tij, nga sërgjyshi Stanisha, emri i cilit e nxjerr nga princët e qytetit Nisha, Nishi i sotëm, duke e lidhur me Konstantinë në Mat. Se si mund të lidhet emri Stanisha me emrin latinisht Konstantin, Bardhi e shkruan me stil humoristik. Unë nuk mund të mos admiroj autorin për këtë gabim të tij, megjithatë na heq veten si shumë të rrahur në gjuhën e vet dhe ka botuar disa librëza në gjuhën amtare e më poshtë, po ashtu është krejt qesharake dhe pa qelluar të mendosh se nga e njëjta familje rrjedh nga Konstantini i Madh. Autori sqaron më poshtë se historiku familjes së Marganaviçeve filloi me Marko Marganavac, një burr më tepër se kushdo tjetër i parancishëm dhe i ngritur në qenie shumë të ulët me autoritet të madh mendimin e perandorit Stefan, por pa u zgjatur për Marganaviçet, për të cilët jepen hollësira historike nga autori, i cili hedh poshtë po ashtu dhe argumentat sakta të përshkrimit të gabuar të ngjarjeve që lidhen me historinë tonë, ai sqaron se Juanisti i biri Vukashin Marganavës nuk ka qenë prindi Gjergj Kastriotit të quajtë zakonisht Skënderbe, po ka qenë biri Joan Kastriotit, kështu e emërton Bardhi Gjon Kastriotin e Perotas nga Periardha edhe nga vendi i lindjes. Për këtë të vërtet, Bardhi bie dëshmi nga Urbini, Barleti, Kalkondili dhe Leona Klavci, duke mbështetur tek Barleti, kur ky bën fjalë për fushatën e Skënderbeut, të cilën mbreti i Hungarisë pa dërguar një letër me qëllim që të bashkonin fuqitë e tyre kundër turqëve, tregon se despoti i Serbisë Gjergj Vukovici mbante anën e turqëve, jo vetëm sepse bien e tij Katakuzin e kishte dhënë për grua Sultan Muratit, po edhe pse urrente hungarezët dhe veçanërisht Juan Transilvanin. Prandaj më të marr vesh gatitjen e luftës nga hungarezët dhe Skënderbeu, ai mbylli Skënderbeut te gjitha rrugët e shtigjit nga mund të kalonte, ndërsa hungarezët po e prisnin
Muratin me forcat e veta. Pas kësaj, Tomko bërë një deklarat si pas e cilës principate në Henishit duhet a kënë të përbashët princi i pathyshëm. Gjergj Juaniqi i quaj të zakoni Skënderbej dhe konti i lartë përmendur Tomko dhe tashkimtarët e tyre sepse këta janë gjoja Filiza Meshkuj që zbresin ligjërisht nga njëti trungi mbretit Vukashin e vllajt të tij Gojko. Bardhi, duke kundërshtuar parradhët e Tomkos për Skënderbeun, shkruan na u quaj ta kështu Skënderbeu Gjergj Juanovic me qëllim sigurisht që të besohet kështu më lehtë se ai ka lindur në Juanasi biri Vukashin Markovicit, pra kjo është gjë absurde sepse është në kundërshtim të rryer me gjithë traditat e përgjithshme, jo vetëm të perodëve dhe të lirikëve, por edhe të gjithë orientet, si dhe me kujtimet e çdo shkrimtari. Ai gjithashtu vlerëson Skënderbeun, heroin si ndonjë shkëmbi patundur që plandoste valet e tërbimit otoman nga dora e djathtë e së cilit perandoria osmane lëkunde nga themelet me rroi me të drejtë përveç shtukën e saj në shpatën kërtim mbjellëse të secilit veprat e shkëlqyera të parëve të saj të reflektuar si rrezet e rëndësishme i kërcenonin hënësat në eklipsën vdekjeprurëse. Duke u mbështetur tek Volterani, gjeografi bardhi shkruan që familja Kastriotëve numërohet si më e vjetra ndër familjet e vjetra fisnike të Epirit apo Tarbërisë, prandaj ajo se ka zënë fillin e saj nga Juan Marganoviçi, gjithashtu dhe Bartoli, një historian në librin Jeta e Skënderbeut, e quan babën e tij Kastriotas, Parleti, nga ana tjetër tenton të shquhet ndërmjet mbretërve të vegjël dhe princëve të tjerë emrin mjaft isnik i Juan apo John Kastriotit për sundimin e tij në qytete të tjera si në Kruj veçanërisht. Mëtej sqaron se krerët e fizit Kastriote kanë rrjedhur nga Ematia, pa Ematia një derë fisnike dhe kanë sunduar në Epir, njëkohësisht në lavdi dhe fatbarësi mbi këta. Të gjithë është pikërisht Juani apo Gjoni i cili shpalli për urtësi, rëndësi, shpirt madhësit, pa epur, pastaj edhe për virtytet të tjera, si edhe për bukurinë e rrallë të trupit. Janë të panumër nga dëshmit që parashton bardhi për të hedhur poshtë pretendimet e Marganoviçit për origjinën e Skënderbeut nga Marneviçët dhe për të vërtetuar shqiptarinë e Skënderbeut. Bartoldi në veprën e tij Jeta e Skënderbeut, ndër të tjera shkruan se Gjergj Kastrioti ka lindur nga Juan Kastrioti, bir princi e Epirit dhe në radhë parë i Krujës dhe që mos gjatën duke cituar autor, thot bardhi, dhe gjitha ata që bëjnë fjalë për prindin e Skënderbeut e quen atë John Kastrioti. Shiko dhe analet turke, analet e Venetikut, Raguzës, Marin Bicikemit, Juan Nikol Durgjinin, i cili bën veçanërisht fjalë për dy edhe për Juanisin e Tomkos dhe Juan Kastrioti, princin e Skënderbeut, Juan Karol Saracenin, vepër e Jakov Gordonit, shoqërisë e jezuitve, Cezar Kampanën dhe shkrimtar të tjerë të kujtesur. Këtyre mund të shtojmë edhe vetë Barletin, i cili flet kështu. Në Epir shquhet ndërmjet mbretërve të vegjël dhe princeve të tjerë emri mjaft fisnik i John Kastriotit për sundimin e tij në qytete të tjera si në Kruj dhe veçanërisht Sapeleniku. Historia e Venetikut shkruan se babai i tij John Kastrioti tregonte se kishte parë këtë arbëror. Bëhet fjala për Skënderbeun i cili me 600 kalorës ishte hedhur në Apulia në emër të mbretit Ferdinand për të luftuar krahas veshur herë me heshtë herë me shpatë të përdredhur të plangose të vrasë në betejë aq shumë njerë sa as gjithë skuadra që kish pas duke u kallur dhe duke u ngjallur të merr armikut. Po ashtu shkrimtari Francisk Sansovini në historinë e përgjithshme mbi origjinën e luftrave turqeve flet kështu: ndërmjet popullit arbëror që luftoi me trimëri të rrallë kundër turkut kanë qenë shumë princër fisnik të mëdhenj të cilët në këto kohë të fillimit të rritjes së otomanëve u fundon përballë me të gjitha forcat e tyre kundër përpjekjeve të turqeve. Po ndërmjet këtyre të gjitha ka qenë njëri Zoti Skënderbej që është më fisniku dhe më i denjë për të mbajtur mend në jetë sepse ky njeri e mbrojtë trimërisht besën e krishterë dhe në këto anë për shumë vjet prandaj emeriton të baj titullin mbret i Epirit. Më poshtë bardhi flet për historianin Bartolomej Dionizi prej Fani që në kapitullin e 7 të librit Kopshti i gjithë historive të botës e përmend kështu Skënderbeun u shqua në kohën e vet Gjergj Kastrioti arbëror, ky si ciku nga sarajet e turkut e zuri përsëri arbërin shtetin e tij atëror dhe mbrojti fatparësisht me trimërinë më të madhe kundër fuqisë turke, duke thënë mbretit goditje të tilla që shpesh është punë të shpërim të fundit. Prandaj i shënon një numër të madh historianësh e shkrimtarësh që kanë shkruar për Skënderbeun si Leon Klavin, Petro Bimbim, Tuberonin, Dalmatas, Tuberonin Raguzas, dy abatët, Joan Baptista Marini, gruan fisnike Margarita Saroki dhe Jakov Ricin i cili e poetizoi betejën e Erkulit dhe të Skënderbeut. Pra të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, sot u ndalën pikërisht në veprën madhore të bardhit ku ai mbron autenticitetin dhe shqiptarizmin e heroit ton kombëtar
kundrejt mjaft shkrimtarucëve të kohës që përpiqeshin ta quanin Skënderbeun me paradje slave. Këto tendenca të nuk kanë vazhduar vetëm në kohën dhe kur ka jetuar bardhi, por këto tendenca kanë vazhduar edhe më vonë, edhe në ditët e sotme, prandaj është dhe duhet të mbrojmë të vërtetën historike, vërtetën e erojt ton të madh kombëtar Gjergj Kastrioti Skenderbeut, një luftë që ka filluar pikërisht me një vepër të tillë si vepa e bardhit apologjia e vërtet e Skenderbeut. Dashur të shikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund me mëson informative, do të takohemi në emisionet të tjera. Ma të bukrën ka